Të duash dikë është e pamundur që të mos jesh xheloz për atë person. Por sa xheloz jemi ne në të vërtetë? Ne do pyesim dhe ju na ndiqni. Më tregosh pak, a je xheloze? As pak. Fare? Ja. Fare? Jo, fare. Xheloz? Asi je. Asi je? Asi je. Po si ka mundësi që së xhelozon? S'ke dashuru në jerë? Jo, ajo që ka pas më në po më ka jo këtë dhe këmë ka dhekë. Asë e nuk ishe xheloz, asë o nuk ishe xheloz. Sa mirë. Êshtë më mirë me qenë, apo mos me qenë? Më mirë më mos me qenë. Se xhelozia, xhelozia është më në grindje. Xhelozia është më në gjëhurë konflikte. Xhelozia gjëhurë nuk jetë të mire. Nuk jetë mirë. Xhelozia është më... Po mirë, thonë që xhelozia është shenje dashurisë. Po dashurisë, dashurisë është më në shenjë. E pa është... Pa naj dhe ne është më në... Nuk ja. Ja. Unë po njërë. Kur të burë jo. Po ti? Me raste. Me raste. Pa. Tani dëmtoni xhelozia është gjë e mirë apo është gjë e keqe? Hajde këtu. Po, pak nga të dyja. Pak nga të dyja? Po. Po xhelozia tregon dashuri. Po jo xhelozia kështu shumë e madhe, do me thënë. Po jo, s'po themi a fut kot të shqipër shdo gjë më po xheloze, po. Unë bëhem për shdo gjë dhe për gjëra kot, kurse aji me raste. Ti si me ndonë xhelozia kësaj ndikon për mirë apo për keqë? Po ka rase që nukon e për mirë, po ka rase e për keqë. Për keqë zijeni shumë, e? Për keqë, pastaj ka probleme tjera. E sigur që a i mdojnë. E sigur. Po, sa mirë, ka lëpë që mirë. A, jo. Si e fare? Fare. Sa mirë. Shumë mirë. Ke që lozuar kur? Jo, jo. Fakt. S'kam se t'jem. S'ke qenë asjerë, s'ke dashur, do me thonë. Jo. Si e fare? Fare. S'ke dashur asjerë? Jo. Sa mirë, si ka mundësi? Ka mundësi se ka familje të përsosme. Do më thënë e do, por si e gjeloz? Po. Ja. Si e fare? Shqit. Nuk e dash ke burri, ja, nuk duke. I qik, ja, mama, po. Po, ha. Si për qëfar bu është gjeloze, për shumë? I gjotë vogël ma trego. Një shembull. Ai shembull, po qoftë se ka burrin e dashdore dihet jo, jo, ha, jo, pra, jo, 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 sa shumë e dashke. Po mirë, kjo xhelozia është gjë e mirë apo e keqe? Se s'po e kuptojmë. Ha. Gjysmake është. Gjysmake është? Edhe sepse mirë. Disa gjëra nuk duhet bëhet xheloze për disa gjërat kota, po për gjëra të rëndësishme. Po mesazh, shumë telefoni, do takohemi këtu, do takohemi atje. E, po s'është pak. Po pra, ai pa ato pa ato pra po them unë. Ah, kaq. Po pra, kurse gjëra tjera që pse u pse hyre këtu e pse dole këtu. Jo, jo, pastaj ajo është e tepruar, është e tepruar. Jo. Sini fare. Jo. Është treguesi dashurisë xhelozia? Jo. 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 Si jo? Si fare? Fare. Po si ka mundsi xhelozia është vjen nga dashuria. Po e kuptoj, po kur e njeh njëri, po kam dashur burrin tim, po kur e njeh njëri, që është i sinqert në gjitha drejtimet. Mendon se xhelozia është katron dashurinë? Normale. Ja. Si e fare? Mendon që xhelozia është katron dashurinë? Po. Po pse? Po, xhelozia është edhe ndjenjë që vjen nga dashuria, për shembull. Mendoj se është katron dashurinë.